Më shumë se 480 miliard dolar për Ukrainën, 211 miliard për Rusin dhe dekada më e keqe në 30 vite për pjesën tjetër të botës. Është kjo një pjesë e faturës së hidhur që pushtimi rus ka prodhuar deri më tani. Ukraina është e humbur e madhe. Sipas për llogaritjeve të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, dëmet e deritanishme për llogaritën në 152 miliard dolar, ndërsa rindërtimi i saj kërkon plot 486 miliard dolar. Duke që bota është ndërlidhur, çdo shok në çdo vend të botës reflektohet direkt në çdo vend tjetër të botës. Pa jetë njerëzish apo shtëpi e shkolla të shkatruara, e gjithë bota ka humbur nga lufta në lindjet e Europës, tregjet e bllokuara, inflacioni i lartë dhe ngadalësimi rritjes ekonomike që shtetet po përjetojnë janë disa nga efektet e konfliktit Rusi-Ukrainë. Pavarësisht se kanë kaluar më shumë se 2 vite, ato vijojnë të ndihen ende të forta. Tashmë nuk bëhet fjalë më për, po themi, një marrëdhënie fare të ngushtë midis Ukrainës dhe partnerëve të saj, tregtar përfshirë dhe Shqipërinë, por është fjala e sistemit global. Për shkak të varësisë së lartë nga importi, efektet të ngjashme u përcollën edhe në Shqipëri, në fillim me krizën e dritit dhe atë energjetike, e më pas me çmime më të larta të lëndëve të para për bujqësinë e ndërtimin. Askush, edhe ekonomia më e vogël në botë, mund shkaktoj si një çështje të caktuar, një problem të caktuar, nëse vjet re një lloj bllokimi që prek më mirë të një interesa shumë plashe. Pra nuk mund bëhet fjalë më për kriza lokale dhe të shkëputura, më mirë themi, nga i tërë sistemi global. Shqipëria në fakt ka për një punë shumë të mirë për të patur një varësi të vogël nga për energji elektrike, por kemi një strategji solide për të strukturuar një treg energjetik shumë të mirë. Në një raport të fundit të perspektivës globale, Banka Botërore paralajmëroi se për shkallëzim i konflikteve aktuale në Europën lindore, pushtimi rus në Ukrainë dhe lufta në lindjen e mesme mund të përhapi në botë një val të fortë gati shkatruese krize çmimesh.